Sërish Ballkani është në qendër të vëmendjes botërore pas një periudhe të qetë, tensionet janë shtuar ndjeshëm në rajon. Agjencia e inteligjencës amerikane Stratfor thekson se tashmë betejën në Ballkan është kryesisht me natyrë ekonomike. Në këtë betejë përfshihen Rusia, Turqia dhe Perëndimi. Por Rusia, Turqia dhe Perëndimi kanë një rival të vetëm në Ballkan, destabilitetin politik. Ky rajon është kthyer në arenë përplasje mes Rusisë dhe Perëndimit që po tentojnë të blejnë influencë me investime dhe projekte energjetike. Zyrtarë të lartë rusë, turqë dhe amerikanë kanë nisur turret e tyre në mbar Ballkanin. Qeveritë perëndimore kanë dy qëllime madhore në Ballkan: të ruajnë stabilitetin në pjesën perëndimore të rajonit dhe të minimizojnë influencën ruse. Stratfor thekson se Maqedonia dhe Serbia nuk kanë shans të antarsohen në Bashkimin Evropian edhe për një dekadë, edhe pse marrin fonde nga Bashkimi Evropian, edhe pse Perëndimi ka më shumë burime për të investuar në Ballkan. Rusia ka në pronësi disa asete të rëndësishme energjetike dhe ka disa kredite dhëna qeverive ballkanike. Moska ka arritur të ruaj po ashtu marrëdhënie të mira me disa oligark. Stratfor po ashtu tekson betejën e gazësjellësve me Maqedoninë që kërkon të jetë pjesë e gazësjellësit rus dhe Shqipërinë si alate amerikane që mbështet gazësjellësin të AP. Duke folur për zhvillimet në Kumanov, agjencia shkruan se koha e operacionit ka bërë që shumë të besojnë se ishte politikisht i motivuar. Sipas Stratfor, në Shkup është në drejtim një qeveri që nuk ka besimin e njerëzve, por me që është në lojë kaq shumë gjeopolitikisht. Ministria e Jashtme e Rusisë ka dalë në krah të qeverisë së Nikola Gruevskit. Rivalitetet gjeopolitike dhe konfliktet lokale në rajon kanë formuar historikisht një kombinim shpërthyes, duke nxitur konflikte ushtarake si lufte e parë botërore dhe disa luftra të tjera në Ballkan. Sot një konkurrencë më e nuancuar po zhvillohet me fuqitë mëdha që përdorin ndikimin ekonomik, bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes dhe mbështetjen politike për të çuar përpara qëllimet e tyre në rajon. Konflikti në Maqedoni dhe potenciali që ka për të dëmtuar planet e Rusisë në rajon më shiron problemet që fuqitë e huaja gjejnë në Ballkan, ndërsa Perëndimi, Rusia dhe Turqia janë të hetura për të pompuar kapital në rajon. Qeveritë dobta do të vazhdojnë balancimin mes fuqive të jashtme, mbyllet analiza.